Mario Përleshi, 14 vjeçari i akuzuar për vrasjen e bashkëmoshatarit Martin Cani, është lënë në masën e sigurisë arrest me burg. Seanca u mbajt në spitalin privat ku Përleshi gjendet i shtruar pasi mbeti dhe veti plagosur gjatë përplasjes në shkollën Fanoli. Në dëshminë e tij, i miturit ka rrëfyer se nuk u mban mend ku e ka lënë thikën pas krimit dhe as se çfarë ka ndodhur. Nga ana tjetër, Luis Meçe, që mbeti i plagosur, është surprizuar në spital nga trajneri Egert Bakalli dhe lojtarët e skuadrës, që i kanë dërguar dhe një tortë.